dalin si u të rritëve ta. O gjana si e ti si kalove. Një se erdhët. Kështë përme. Si budalaj e kotë më kotë heqë. Zë që që nuk qef burin e në në nëthive të rritë. Në shtu rade të rritë. Kështë që lodin? O gjana si e ka bru motër e dy këshurë. Se komposte nuk isha ka bru e dy recenë. Janë këshu biometrike këto, po i ka hapi qik drejtë që mesi, jamon drejtë që shpirtin s'kishin që me hangë këmjes për janë të pasre, kam shkip motra me kom të mirë. Faleminerit shumë rofsh. O, që fatë o njësh, u e mori dhe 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 Shuk mërgjit ki motra gjivat ka dhe me keshif i banu ushin do me thënë Roko, qa ha bukot, mi bëhi i tok shko, da këtë sami mu bo bilamu Ti të pak në ki motra i rrit bërdaf me kryve punë ne, haq, më shumë mërgjit që me bote shi Burmau, burmau për si bërgjit, qo mërgjit, qo pim qika, qo pim qika Po si këni qenë, o si këni qenë, si këni qenë, si këni qenë, si këni bëti të gjivat, këtane qik, këtane qik, këtane qik Shkej shumë keq është, keq është gjivati Se ka djatë gjivati, shmonë shumë Po të rëndë, po qëkejti, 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 se o me e ke burë dhe, qëkejti I ke shkel gishtin e komës Po të që me një bëth, po të më fëtë gishtin që vati, të që më blëllë tagët Isha budal që është dhe me thënë a falni, a se shash a zveni, a së momenti me bësi, a së budal dhe me thënë I ke zlipsa, boksa, nuk i ke bëthi për tanga, hetë e dheqë O kërë, hajo, ati një shpi, ati një shpi, kë një dhe gjumë si ku pasionat, kë tjetër asë në stë që të birë, alë për një shpitimi, një shpitimi, një shpitimi.